Ngjarja me fundit e ndodhur në Astir pas shkëputjes së ascensorit ku 2 gram mbeten të plagosura, njëra prej të cilave shtatzan, ka rikthyer vëmendjen te kjo problematik. Sipas njoftimit të policisë së Tiranës, mësohet se është vënë në prangë tekniku. Inspektorati Shtetror i Mbikëqyrjes së Tregut, ndërkaq, konfirmon zyrtarisht përmes një njoftimi se ascensori i këtij pallati nuk rezulton i regjistruar dhe nuk ishte kolauduar prej kohësh. Madje kavot nuk ishin ndërruar që nga koha kur ishte montuar. Në Durrës, moskontrolli i ascensorëve nuk është i vetmi problem. Numri i pallateve që nuk janë nënshtruar rikonstruksionit pas dëmeve të pësuara nga tërmeti 26 nëntor 2019 mbetet i lartë, ndërsa nuk mungojnë edhe ndërtesat shumëkaqe ku banorët vazhdojnë të strehohen pavarësisht rrezikut që i kanoset. Përdorimi i ascensorëve nga këta familjar kërcënon seriozisht jetën e tyre, pasi jo vetëm nuk janë të kontrolluar, por janë të dëmtuar. Qytetarët shprehen se mosbatimi i rregullave ka çuar në këtë situatë, ndërsa e vetmja e zgjidhje sipas tyre është pritja. Shumë rrezik. Po çfarë bëjmë? S'kemi zgjidhje tjetër? Po, zgjidhja është vihet administratorit, ta rregulloj, edhe të hipi njerëzit sipas rregullave. Ku ka rregulla këtu? Ascensori na u ka prish ascensori. Ka sot 3 muaj që nuk na punon. Nuk kemi bashkëpunim njëni me tjetërin, njëni sot nuk e duhet, tjetër nuk e duhet, në pleqëria jemi të të rumë të hypim lartë në 4-5, nga dalë nga dalë. Personet që janë adapt për këtë dhe pune, sepse nuk ka kontrol, sepse asensori duhet paktën të paktën një 15 ditë të vi kontrol të shofi. Asë apo nuk ka sinjen në pune. Si një kabullës, një kabullës e jo, u këpotë, njërën pa jetë, pa gjahë. Po i si mirëmbajtje përbëj rrezik, po i mirëmbajtje nuk përbëj rrezik. Po shumë në këtë rastin e pallatit këtu? Po është kemi munduar që të mirëmbajmë. Me gjithë se pallati është i dëmtuar? Është i dëmtuar. Është i dëmtuar dhe akoma s'ka ndarë, po kur të vinë? Pra mbetemi në pritje? Mbetemi në pritje. Mbetemi në pritje, qa të bëjmë? Deri atyre rrezikojmë edhe jetën me ascensor. Po qa të bëjmë? Tani gjatë na... Ku i merret vesh? Si dihet se ç'a ndodh, po? Dhe gjë është me program, që të bëjmë ne? Me zorë zbëhet. Me radhë, kur t'i vira dhe, të bëhet. Ngjarja e regjistruar në Astir nuk është një rast i izoluar, ndërsa rreziku për jetën në pallatet shumëkatësh, veçanërisht në ato të dëmtuar nga tërmeti, ku banorët përdorin ascensorin, është i pranishëm çdo ditë.